Këtë të hënë është lejuar në të gjithë vendin shërbimi taksi për udhëtime ndër qytetase. Në Pogradec, gjatë monitorimit që kemi kryer këtë të hënë, kemi vënë re se të gjitha taksi do t'i rikthehen punës së tyre, por gjithmonë duke plotësuar edhe kushtet e protokollit, ku nuk do të lejohen më shumë se dy pasagerë, të cilët duhet jenë anëtar të një familjeje. Pogradeci si zonë e gjelbër vjen të ketë lehtësi me televizjes edhe për këngësorët, ndërsa profesionistët do të jenë me të njëjtë pashë orare nga ora 6 deri në orën 8:30 minuta të mëngjesit. Gjithashtu edhe për qytetarët e tjerë pasha orare do të jetë nga ora 9:30 minuta deri në 17:30 minuta të mbasdites, të shoqëruar jo më shumë se një person. Për jashtim me këtë do të kenë vetëm qytetarët të cilët kanë autorizim për punë, të cilët nuk do të preken nga kjo pashë orare. Për sa i takon mjeteve private të transportit, ato do të lejojnë të qarkullojnë pa autorizim vetëm brenda qarkut apo bashkive përkatëse nga ora 9:30 deri në orën 17:30 minuta. Vetëm me një pasagjer, ndërsa nuk do të lejohet lëvizja me mjet privat ose si pasagjeri pensionistëve përveç rasteve me autorizim për arsye shëndetësore. Në Pogradec, ajo që do të jetë ndaluar për qytetarët do të jetë qëndrimi në parqet edhe për 14 ditë të tjera, dhe nuk do të lejohet grumbullimi dhe qëndrimi më shumë personave bashkë në hapësirat publike. Ajo çfarë vlen për të përmendur është se qytetarët e Pogradecit ende nuk po respektojnë distancën sociale, bëjnë ende të rinë grumbull para subjekteve, postës shqiptare apo edhe bankave. Duke se shpallja e Pogradecit si zonë e gjelbër u ka larguar frikën e këtij virusi.